U shkarkua me buj mjeku kërkes Ramës, dua të kthehem si vullnetar. Unë do të doja të punoja vullnetar me ekipet e urgjencës për të ndihmuar sa më shumë njerëzit e vendit tim. Pak muaj më parë u shkarkua nga puna mjeku i urgjencës Ilir Allkja. Mësohet se ky fundit i ka bërë një kërkesë qeverisë për të rikthyer në punë për të punuar në mënyrë vullnetare në ekipet e urgjencës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, mjeku Allkja shkruan se duke marrë parasysh situatën e rënduar të COVID-19 në Shqipëri, ai dëshiron që t'i vinë në ndihmë sa më shumë qytetarëve shqiptar duke punuar vullnetar në urgjencën kombëtare. Ja dhe postimi plot. Vullnetar për t'i shërbyer vendit. Në kushtet e rënda të epidemisë COVID-19 që po kalon Shqipëria, nisur nga mungesat e theksuara në mjek, unë do të doja të punoja vullnetar në ekipet e urgjencës për t'i ndihmuar sa më shumë njerëzit e vendit tim. Megjithse Rama në propozimin e tim më 14 janar në një studio televizive ka mbyllur këtë opsion, menaxherët e sistemit shëndetësor duhet të mendojnë për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish dhe jo për tekat e një kryeministri të dalduarsh. Kujtojmë se në 30 dhjetor të vitit 2020, qendra spitalore universitare Nën Tereza pushoi nga puna mjekun e urgjencës Ilir Allkja, pasi sipas tyre i kishte shkelur kodin etik të punonjësit. Allkja është i njohur për deklaratat e tij publike për menaxhimin e situatës së pandemisë në vend.